që këto emocione të mëdha që kam unë, keni dhe ju sot bashkë me mua. Ne sot, më shumë se kur, jemi të vendosur, se vendi ynë duhet të eci më shpejt drejt integrimit europian. Vendi ynë duhet të ketë më shumë mundësi punësimi për çdo qytetar dhe çdo të ri. Këtë gjë, Lëvizja Socialiste për Integrim po e realizon në mënyrën më të mirë të mundshme, duke u bërë promotor i hapjeve të vendeve të reja të punës, duke qenë pro bizneseve private, të cilat do të sjellin më shumë hapësira punësimi për qytetarët. Sot jemi me mira të rinj, të reja, vlezër, motra dhe prindër të gjithë të bashku. Ne duhet të heci më shpejt dhe do të heci më shpejt. Kjo është arsyeja pse jemi mbledhur sot këtu, sepse ne kemi besim tek forca e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ne kemi besim tek kryetari i saj,